Për ma punëtor, në qatë punën e vetë. Qyre, muziku kongën e parë ka qenë klas 5, kur na konë. Ne na konë me një klas, ajo konë flaka e shkollës, a vënë. Ai ka mujt me rrekullu shkollën, shumë, shumë i gjallë, shumë energjik. Kanë herë më dhimet se mendoj që sistemi jonë edukativ nashta nuk ka ditë mja kanalizu qatë energji. Në klasën e 7 mahet një garë e poezisë në shkollë tonë. Edhe keti shumë përgatit, na ka një muj me shkru vjerë shumë ma të mirë, po vetë ke pas me shkru, jo dikush me ta shkru. Edhe vjen që ky muziku, një 20 minuta para se më mojt kompeticioni atë. Me Chat GPT. Jo, edhe një letër, edhe një laps. Kjo e ka mojt një fletore në xhep. Edhe një laps. Edhe shkruan diçka shumë shpejt është. Del me recitu, kjo i ka tash sinqere kjo punë edhe e lindën. Edhe del me recitu muziku. Ata merr mendja që një 200 prend që janë në audiencë janë nisin me kojt. Çaq si emocioni din me shprehje njerëz. Edhe fitoj. E fitoj. Knena, mja këshir notat, nesht. Në gjuhë letërsie sene. Mirë po, që atëherë ka pas Mos dhe komentar është e vërtetë që ka. Ka pas nis, jo, qyre, për një person që e merr një laps në dorë. Tash që tregu të na muzika e lyp diçka ndryshe. Mirë, po për që e merr ai një laps në dorë me shkru diçka, muziku është poet.